përdorimi i kemikaljeve. Kemikalje quaj edhe une dezodoransat, parfemat, në ajër ato aromatizus, mandej përdorimi i këtyne lagështuesve me aromatizus, përdorimi i zbuzëve të ndryshëm, detergjenteve, krejto. Të gjitha këto bien për shkak se edhe bota e ka provu këtë. Na kemi një fat. Kemi një fat në krejtë. Veç duhet me i hap syt mirë edhe vesh edhe me ndëgjum. Na jemi një hallkë mbrapa për të gjithë. Gjana të cilat na tash po i provojmë, bota e ka provu para ndoshta gjysmë shekulli ta quaj, ndoshta është e tepër, po 30-40 vjet. Kështu që i kemi gjanat gati. Për shkak se deshta me thonë që janë kthy ka natyra. Janë largu sterilizimet e lodrave, janë largu përveç lamjes me një detergjent të butë, thamja në jo në për makina, po thamja mrenda në ose në ajër. Tash ajri është i ndotën, duhet me pas kujdes, një hekurosje, jo robat e reja, jo robat me sintetik, robat pamukta. Të gjitha këto ndikojnë shumë që e kom pa. Mandej është edhe kjo lidhja që e përmende, lidhja e ngushtë, apo lidhja vekne, ne e thojmë si buk. Ajo është e gabushme, vendosja në beshik. Ajo mundet me ardheri te disa deformitete ma vonë të kukave. Dikush e thot, po na gjithë qashtu jemi rrit. Dëgjoj, mirë është veshja e lirë, po pa marrë parasysh. Foshnja duhet prap me u afru. Jo me u lidh, po me u afru. Afrimi i foshnjës është një gjë shumë e rëndësishme për shkak se veç para mendoni një posalindur ka dalë për një mitre që e ka pas një mshtjellësat, kufizum, vetë pozita e fetusit edhe i posalindur një edeni vetë që s'munush me drejtu se ka pozita fiziologjike ashtu të mbledhon apo fleksive na që i thojmë, ti po e len krejt haptas pa e afru. Për me njere, gjdo lëvizje, gjdo ndrimi ambjenti, senzorat i kanë shumë të fort. Posalindurin na menojmë që s'din kur gjë, ata janë perfekt.